Besoj se e keni parë të dashur miq të ditë në media skandalin që ndodhi në burgun e Rogozhinës. Dhe ne, duke dashur të krahasojmë atë skandal me burgun tonë këtu në Portokalli, mund themi se këtu çdo gjë shkon në rrjedhën normale. Pra, çdo gjë shkon më së miri. Dhe media nuk mund gjej asgjë këtu për ta denoncuar. Madje mund themi se aty sot ka një fest, pra të burgosurit ton sot festojnë dhe kjo do të ishte rasti më i mirë që edhe ne gjithë së bashku të bashkohemi me gëzimin dhe festën e tyre. Le të ndjekim. Po ky mërdaj. Po mos erdhi. Ha? Ço po vjen? Që bët? Qini? Që kini, mi dita të dosë dërum, që bëni? Mirë në jetë, zotit i dashur. Au! Që shë? Që ka po fa kjetë? Kapa! Që ka po fa kjetë? Ja fena dhe e? Mirë dita, mësuese e dashur! Vreqa, bë, vreqa shemë, si ka më bërë! Që, si kjo edukata, si ka dhe në sose! Ulli mes! Kapa, se kine për që të kishim sose? Pa, sot nuk do bëjmë mësim, se sot dje qërë është ditë lindja jote. O, ditë lindja ime! Po, bra! Babe, që është gjithë! Të mojë e mamë në telefon. Ali! Ua, mame! A kam ditë lindin sët? A në ishin vjeshe, mame, në ishin vjeshe. E ke ti, ojo ta më ditë lindin. A, ka mo, ua, mame, në ishin vaj. Unë, haj mo, unë mo, shuni mo, shuni, maj, haj. A mërë tronë, mos ma shëmë në ditë lindin të ata. Po, unë në kam lirë për të matër, së do është djelër tëj. Po sot pa da bëjmë, se jena pushim. Ja! Po pra? Kili bëhë kështë dhe ratë në kështëgjone për mësose? A shë, ha? A dishët e? A dishët e? A dishët e? Nërma gjithë dishët se jena pregatit mërdaj, këna bëhë në dhurat. Lale, nëmër kokë rakatonarit të rëshgosh. Ha, u shëkë mishë e rëtej, shëkë mishë buko. E, përde. E, nuk shko kjo ty të e. Kjo në qyrë për katonar. Po, o, më shko mund si shko kuj pra. Po e di me për bashkë me këtë bosh, kukë rakatunajti, për në i? Ja! Lale! Pua, fikse! Rofsi! Rofsi! Kjena dhurat në kapës aty mërën? O, kapa! A shë shuni si e vej, e në kapa? Në ka bo kapa këso! Në kësho këmish, mo! Dale! O! Po jo bre, është këmish le gena, është ka, nuk bën për ti. Urdro të akëzdo është ti një. Po e mjetë, lale! Halo! Ta... Bo, zot, fa, një, shumë, i... Ne, o shuna, o shuna! E në ishin, zot, i busullet! O, e në ishin, fej një, da... O, haqri! Hajtë të kishmë, zot! O, një? Me i se bërë, a di që të kishmë mësus, se kishmë mësusit të linë, që zhura ati ke bërë mësusit, e? Unë, mësusit, i kam bërë, në falë, në falë! E, të dresh! Kur do? Ushe, zhura ati, më ka bërë karremil! Jo! Ua, një shkumës! Ve, vetëm ti ka shkumë e një për mësose! Jo! Të dhona në gjep! Leke t'i prisho, leke t'i prisho! Ajtë li gëmë drishi! A thirin pra, gjithë se si, kjo majnë respektomi, se ju i kini horë, hakën, hakën! A shua? Po, të që mësose! He! Ho! A kemi qep me morë një dhuratë sëte? Po, po, mi jemi një dhuratë me të që mësose, mo, se si ju i boni për vetëm për si bepin tuj! Sbehe dhe shu dhuratë atë! Po, si ju me haka dhuratë! Duhet mu përgjith ta pytjeve jërë! A shua, ha? Bemi pytjeve jërë, merita, se merita! Dhe shi, në thujti neve, kur bje shi, që po ti? O, vëzirdej me vrep! Po, pse ik me vrep atë, e në mamaton, shi o dhuratë, pëse? Atere dhuratën e mere e kuri të agëzosh. Dhuratën e mere hekri? I sekot. Të agëzosh hekra? Apo shtjetë? Pa që ju kap dhe unë një pjotje. Gje. Kush është ura me vogën në botë? Ura bupqit. Gabim. Ura me vogën në botë është ura e dhemve. Hua, e mere e kuri dhe këtë dhuratë. E mere e kuri? Të them një ure, Lopa?
Lopë. Kupu çfarë ka të undari me lopë. Një gjë e bardhë që shkret një vrim të zezë është një biskot e bardhë në gojën e zezakut. Hua! Jo dhe këte e gjitë. Po dhe mon njërë, po dhe mon njërë. E preta mos e kom tjetër. Sa si ishte shumë shilopës. Ha! Një gjë këtu. Qo është një gjë e kuqe që kërce ka pema në pema? O, vici? Zdo vici në pema në kokra ka të najtë. O, shpeci kuq në bëdhën e Tarzanit. Pa pshek, kërce ka pema në pema, që i jetë kishëm të sosej? Po i ka qëlluar speci djekë, sa hua! Të të njërë! A, do kuaj dhe nga plasët të të tjë! Isha la se ta fito dhuratë, du të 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 Po i gjete, po i gjete! Kush është më i rëndë? I kire, hekur, falë, falë, apo i kire, pamuk? Ka dalë e u. Kush është më i rëndë? I kire hekur, apo i kire pamuk? O e në të lekë bëgëziju, o e ligend, a mund të me më fote? Po janë njësë, o e ligend drejtë që janë njësë, bjehë të ratë të se fitova. Bjehë të fitova. O me legend, jebje, jebje. Bjehë të ratë, kishëm fosit. A të shilë? Hape, të shilë. Hape, kishëm fosit, të shilë. Qedje, kloqke, të shilë. Ue! I gëzësh. Ue, pasyre, krohon. Qa po? E mi gjeda! Ha? E kishë i bo njëtë mo, i pa që rapin që pusë, i e ime mo. Që është të i kini bo njëtë mo? Ato vjeta t'i këzosh ato, e, si dhe do të tërtë, si dhe do tërtë. Pa fjeri, po vjeti finon! Ha! Ka ti për kandënë! Ha ma bje këto si nëzim të omar bërë dhe atë, ha ma. Të kurt, se s'paj me zot. O zëtë, o zëtë që dhuratë, shë e zëtë. Nëpse nëzun. E onde, onde. Nëpse Ka për qëtë e kongë në ditë lindjes? E, si ma 10 vjeqë është mësusja? Pa pëse këni vuf? Dale. Një vjeqë e mune, një vjeqë. Êshtë që shi dhe një këse e në burgër, e. A bërë, fri, ndimaj më dhe këtë. E, dhe ndimaj si. E, për ty. Fjën, shumë, shumë, shumë. Ose ka emocione, prindjerë. Se jemi ma në gje! E shë fri! Ndimoj më dhe ti dhe me tonë! Menoj të shim, menoj të shim! Ju... Ki... O të gjerë... Po të pështëve të tërtin e ligen! O, o, ligen! Lere, se se kam bështyër, i kisha marrë masa tu në shbuk peshko, ja ku është torta e vërtetën! E mo ti fike shirif me tonë një të shirë! Dhe me lomo! Ta kam mëne. Ja, kam mëne, kam mëne. Qarë dëshira me dojnë? Dëshira! Ishala për një lopa tre vijqo, ka dy si jenë funit. Për një kënë të një mëjmë. Kuse dëshira jime është? Të rafi e përstori se më vdikë që të pëkim kërra, të rafi e. Ja, mësia do të realizojnë dëshirë, bëjmë, jo. Këta hajë shikë të orë, të mësë nejë fut të bjesë, se a dushët kësim të tosi. Hajde!